Përshëndetje të dashur, jemi përsëri në kanalin e YouTube-it. Jemi në përmbledhjen dhe zbatimin për sa i përket koncepteve mbi logaritmin dhe eksponencialin. Konkretisht, sot jemi në hapësirën e eksponencialit në lidhje me logaritmikun dhe funksionet logaritmik dhe konceptet të tjera të kaluara. Ju mund të lundroni në këtë kanal dhe do përforconi një urit apo do të shikoni shembujt e përzjedhur nga unë. Mjafton të abonoheni në këtë kanal dhe ju do të informoheni rreth videove të reja. Sot kalojmë një herë tek funksioni eksponencial, por te problema zbatimi me funksionet eksponencial. Çfarë duhet kemi parasysh? Duke llogaritur të njëjtën metodologji, duke ndjekur të njëjtën strukturë veprimesh me funksionin që kemi ndjekur në videot me funksionin logaritmik, paraprakisht për zbatimin në problema të funksioneve eksponenciale, ne na duhet të kemi një rregull të ndjekim disa hapa. Konkretisht, për funksionet përfshirjen e funksioneve eksponenciale në zgjidhjen e problemave, në qoftë se problemet përmbajnë funksione të formës m eksponent x dhe m eksponent kx, si do të veprojmë? Ju duhet të ndërtoni, për të qenë më të sakt, të skiconi një grafik. Pse? Kjo do ju ndihmoj të keni një pasqyrim më të mirë të zgjidhjes së problemes. Si kemi thënë për skicimin e grafikut? Për skicimin e grafikut do të kemi parasysh pikat kyçe që na duhet në funksionet eksponenciale. Në qoftë se eksponenti kemi thënë është pozitiv, pika kyçe është 0, 1. Dhe funksioni është monoton rritës. Në qoftë se kemi formën y baraz me m eksponent minus x, funksioni është monoton zbritës, po përsëri jemi në pikën kyçe 0, 1. Çfarë duhet të kemi parasysh tjetër? Koeficientin këndor. Si kemi thënë, në qoftë se funksioni është i formës m eksponent x, koeficienti këndor është po m eksponent x. Dhe në qoftë se është m eksponent kx, koeficienti këndor është k e r m eksponent kx. Tjetër, më pas, ne do të përdorim lidhjet e funksionit eksponencial me të anasjellin e ti. Si kemi thënë anasjelli eksponencialit, është logaritmiku, prandaj mund të shfrytëzojmë dhe këtë njohuri. Konkretisht, kalojmë tek ushtrimi i cili ka rënë një nga provimet e maturës shtetërore dhe përfshin zbatimin e funksioneve eksponencial në problem. Atëherë, ky ushtrim është marrë nga botimet Peggy dhe jemi në ushtrimi 4 në faqen 158 duke ju referuar botimi digital. Atëherë fillojmë. Është dhënë funksioni m eksponent x dhe funksioni m eksponent minus x. Çfarë dim të bëjmë në lidhje me këtë funksion? Me këta dy funksione ne mund të gjejmë pikprerjen e tyre. Cila është pika e prerjes tyre? Të dy janë funksione të eksponencial, që do të thotë të dy kalojnë nga pika kyçe, që është pika me koordinata kur x i 0, y i 1. I pari është monoton rritës, kurse funksioni m eksponent minus x monoton zbritës. Tani, në ushtrimin e sotëm, ne na thuhen që këto dy vija presin një drejtës x baraz me 2 në 2 pika. Çfarë na duhet? Na duhet njëherë të krijojmë një panoramë, pra t'i ndërtojmë para, t'i skicojmë, për çfarë më sakt t'i skicojmë. Pse? Si kemi thënë, y baraz me a me eksponent x, 7 me eksponent x, 6 me eksponent x, e me eksponent x, a janë si skica të njëjta? Mjafton të ndërtojmë një skicë që kalon nga pika 0, 1, po ashtu dhe funksioni e me eksponent minus x, po me specifik që është zbritës. Më pas, e shikojmë në lidhje me drejtën x baraz me 2. Po të ndërtojmë dy funksionet e parë, e me eksponent x dhe e me eksponent minus x, si thash mjafton kjo pika këtu kyçe, dhe me lejla është funksioni monoton zbritës që i korespondon e me eksponent minus x, dhe me të kuqe funksioni eksponencial e me eksponent x. Tani, do të shikojmë pikën e prerjes e këtyre dy
Vijave me drejzën x barat me 2. Për këtë përdorim GeoGebra-n. GeoGebra, deri tani shkojmë pak, është pika kyçe. Funksioni parë, që është funksioni për sa i përket y barat me m eksponent minus x dhe me jeshile funksioni m eksponent x. Konkretisht, po e zmadhoj pamje, po e zmadhoj pamje për të parë dhe funksionet për bri. Dhe, çfarë, shtojmë funksionin tjetër, cili është funksioni tjetër, x baraz me 2. X baraz me 2 a është një drejtës paralele me boshtin e abshisave? Po ta zvoglojmë, pamjen, ta shikojmë, ta bëjmë të dukshme, shikojmë pak me vëmendje. Çfarë kemi? Kemi që drejtësa me të kuqe x baraz me 2 ka prerë në 2 pika, k. Funksionin e parë e ka prerë në pikën p, dhe funksionin e dytë në pikën që. Duke i referuar kësaj figure, ne vazhdojmë analizën, pra këti grafiku, vazhdojmë analizën si do të logarisim largesën për që nga këto dy pika që unë kam pasqyruar. Konkretisht, e marim këtë figurë dhe pasqyrojmë në grafikun tonë. Pra, si vepruam, ndërtuam të dy grafikët, ndërtuam konkretisht grafikun e funksionit m eksponent x, m eksponent minus x dhe x baraz me 2. X baraz me 2 e prit si funksionin e parë dhe të dytë në dy pikat, konkretisht në pikën e sipërme po dhe në pikën e poshtme q. Na duhet tashmë të gjejmë këtë largesë. Për të gjetur këtë largesë, ne nisemi nga fakti që të dy funksionet m eksponent x dhe m eksponent minus x, konkretisht në pikat për që, që presin drejtën x baraz me 2, kanë koordinata x që, y që dhe x për, y për. Konkretisht, si themi ne kemi mësuar që largesa midis dy pikave është me rrënjën katrore të shumës së katrorëve të diferencave x që minus x p dhe y që minus y p. Pra, vëmre që na nevojiten dhe koordinatat për x baraz me 2 dhe koordinatën e dytë e funksionit y baraz me m eksponent x dhe y baraz me m eksponent minus x. Konkretisht, çfarë bëjmë? Për x baraz me 2, gjejmë vlerën e y-nit të funksioni parë, që del e në katror, dhe përfundimisht ne kemi pikën p me koordinatën 2 dhe e në katror. Me të njëjtin argument, me qënë se prite në x baraz me 2 e prete e me eksponent minus x, konkretisht, koordinata e parë është 2, atëherë, zvencojmë të y-ni të funksionit 2 dhe do të kemi y-ni baraz me m me eksponent minus 2 që kthehet 1 përmbi në 4. Pra gjetëm dhe pikën e 2 që është pika që me koordinata 2 dhe 1 përmbi në 4. Tani, të dy këto koordinata, konkretisht x që y që dhe x po y po, i zvencojmë të rënja 4 për të gjetur largesën midis pës dhe qës. Që do të thotë, 2 minus 2 e gjitha në 4, plus 1 përmbi e në 4, minus e në 4 e gjitha në 4. Duke reduktuar vlerën e parë, do të kemi pëqëja, baraz, kujdes, bëjmë veprimet me mosaroni, 1 përmbi e në 4, minus e në 4, bëhet veprimi mbledhjes së thyesave me mërues të një që është eja në 4, e në 4, re në 4, dhe le në të 4, dhe do të kemi rënja 4, e 1 minus e në të 4 përmbi e në 4, e gjitha në 4, rënja 4 me 4 rinë thjeshtohet dhe do të nadal largesa për që 1 minus e në të 4 përmbi e në 4. Pra, si vepruam dhe njëherë, përsa i përket largesës dy pikave p dhe q, e para skicuam një ide që ku do të bien këto pika, që si janë gjë tjetër, verse prerja e tre vijave. I ndërtuam, i skicuam konkretisht këto tre vija dhe gjetëm skematikisht p dhe q. Duke ditur që largesa ndërmjet dy pikave gjendet me formulën me rënjën katrore të
4 ori să diferențez con, x c minus x p de y c minus y p, duke zvëndsuar konkretisht koordinatat në secilin funksion, ne arritëm në konkluzionin se largesa midis pikave p dhe q është një minus e në të 4 përmbi e në 4 orë. Kjo është përsa i përket gjithçka që kisha përgatitur për funksionit eksponencial dhe zbatimit të tij. Ju uroj punë të mbarë me maturën shtetërore dhe takohemi në një video tjetër e cila është pak më komplekse në zbatimin e funksioneve eksponencial, konkretisht në modelimet eksponenciale. Deri atëherë, së bashku, miru takofshim.